Të ndëruar shikues, jemi rikthyer me pamje të drejtë për drejta nga Karagjaçi për ta përcjellur edhe pjesën e dytë të ndeshjes së fundit të xhiros së 12 në Prince Cafe Superliga ndërmjet 5 dhe Trepçes. Pjesa e parë 35-27 ka filluar çeriku i tretë i duelit. Në pjesën e parë Perović me 14 pikë, Kuljović me 11, të tjera ishin më efikasët në ekipin vendas. Ndërkohë tek mysafirët Heigët e Haqiu ishin më efikasët me nga 8 pikë të realizuara. Njëherë topi umbur në fazën e sulmit nga vendasit. Organizon sulmin e parë në këtë pjesë loj Andrej Isabel, Besnik Azemi. Edhe njëherë Isabel, Besnik Azemi i krijoi vetës hapësirë, mirë po nuk arriti që të realizonte asaje as Heigët. Albin Berisha, Dixon, Bojko, pason disi për Marko Perović, i cili realizon pikën e 16. Në pjesën e parë pati e përsin dhe në 11 pikë skuadra e PS, mirë po rezultati më pas u barazua pas asaj serie fantastike në çerekun e dytë nga Mitrovica. Sip vrej seri prej 8-0. Mirpo në fund Pejanët në fund pra të pjesës së parë arritën që të jenë me konkret në fazën e sulmit dhe çereku i dytë përfundoi me rezultat 12-15 në favorin e skuadrës mysafire. Koha i parë përfundoi 23-12 për vendasit. Tani është plus 10 përsia e PS. Si ka semi realizon në gjuajtjen e 2 të lirë, 3 pikë të ti. Marko Perović, Bojko, provon nga distanca, nuk realizon. Dixon, Kuljović, blokad nga Heigët, vazhdon aksioni i vendasve. Berisha për Dixon, i cili provon për 3 pikë, por nuk realizon. Shajmë, është ndalur loja, kemi fall të shkaktuar. Pikët janë pranuar. Edhe një penale do të ketë Kuljović. 13 pikë të ti. Shënon edhe nga 10 gjuajtjeve të lira. Pika ti e 14. Por 3 pikë vendosit, patë përqitje prej 7. Pasi nga 13 tentime vetëm një herë qëlluan. Ërsa përqindja e mysafirëve është 20%. 3-3 ishin nga 15 tentime. 40-28 është rezultat, me 30 pra. Topi, topi vazhdoj të jetë në duart e vendasëve. Dixon, Kuljović, Javier Dixon, Andin Berisha, edhe në përgjë pik, nuk realizon kërceju Heigët, Andrej Isabel, Valdrin Haqiu, Azemi Haqiu, të për komirimi ti me Azemi, në nuk realizojnë në soferet, lufton për to Besnik Azemi, mjaft luftarak në këto qaste, e po në fund ka gabuar. 40-30, rezultati plus 10 për skuadrën vendase. Dixon, Perović, Dixon, pasim në thellësi për Kuljović, i cili miru blokua
Luper Tomotje i takon Andre Isabel, pasimin e thellësi për Valtrin Halshiun. Andre Isabel Radisson, pika tij e 8, brazohet kështu me pikë të realizuara me Heigët e Halshiun. 40-32 dhe e pat shënimin nga distanca të Dixon. 43-32. Heigët për Andre Isabel, i cili asësi të realizoj treshe. Ma në fund arrin që të shënoj, por për 2 pik. Dixon për 3 pik provon, edhe një herë, mi e për i pasakte, edhe një herë tjetër, asë kësa i radhe, nuk qëlloj cakun. 43-34. Andre Isabel për Burim Zekicin, Valdrin Algiu, Besnik Azemi tani. Bukuru Lirua duke arritur që qëlloj pikati e 7. 43-36 rezultati. Bojku për treshe Gjuan, nuk shënon, topin e duart e Besnik Azemit. Nisë për para Andre Isabel, nuk arriti topin Heigët. Për ndryshe do të ishte një finish spektakolar i aksionit. Si do që tjetë, Deshaun Heigët është fauluar. Deri më tani vetëm Kuljovic në një anë dhe në anën tjetër Besnik Azemi janë gjindur në vijën e gjuarjeve të lira. Heigët është i treti sot që e bën një gjë të tillë sakt në tentimin e parë. Rezultati 37 në fakt. 5 minuta 43 sekonda. Loj në qerekën e tretë kam vetur. Vetëm 5 pike përsi për skuadrën vendase. Alvin Berisha, Marko Perović, Berisha nga distanca, Gjuan dhe ka realizuar 3 pikësh. 9 pik nga Albini. Andre Isabel, Agjil Zekic, edhe njerë Andre Isabel. Gabon me hapa i pavë mandshëm. Nisën aksion të ri, Pejanët. Albin Berisha, Veç Kovaci për Kuljuhovic. Albin Javadjer. Marko Perović për 2 pik. Nga Perović. Andre Isabel, Agjiu. Andre Isabel edhe njerë. 7 sekonda për këtë aksion të Mitrovicasve, pasoj në mënyrë të gabuar Andre Isabel. Mirë po, topi do të vazhdojë të jetë në rrugën e mysafirëve. Për të paktën edhe 4 sekonda. Dëmtim nga distanta, nuk realizoj Hadjiu, shohi me shpëton këtë top, Heigët. Andre Isabel, Rim Zekici, lirot nga Perovici dhe qëllon për 3 pik. Qmëndë dhe atje Pietrit Zeciri. 48-41 rezultati, 6 pik nga Burimi. Dy treshet të ti, Perović provon, nuk qëllon, Kuljovic e umbi duelin për të marë topin me Zekicin. Urim Zekici, edhe njerë Gjuan, kësaj rave i pasakt. Dixon,
Albin Berisha, Marko Perović. Tete sekunda për këta aksion të Pejanve, ka boj Kull Jovic dhe mirë në mbrojtje nga Mustafirët. Andre Isabel, Hegët. Shantëmi fall në dajti. Andre Isabel dhe Hegët janë të vetën në pikë të zhifrore. Tek Trepqa me nga 10 së cili. Marko, Marko Perović është largë më i mirë në radhët e skuadrës vendase, 18 pikë, 7 kërcime, 2 asistime, Kuljovit shumë afër, 2 shifrorit të bifisht, pasi ka realizuar 14 pikë e ka kërcyer 9 herë. Po ke umbur në fazën e sulmit nga Mysafirët, Bjorn Dixon. Grafci për Albin Berishën. Kuljovic nuk shënon tjetër herë, tregohet i fort në mbrojtje Besnik Azemi. Andre Isabel është fauluar. Andre Isabel është lojtari që ka umbur më së shumti topa deri me tani tek Mitrovica, se gjithsej 4 po tek Vardasit. Edhe Dixon e Kuljovic në umbur topa, 2 i pari, i dyti 1, 3 gjithsej pra të umbur nga Vardasit. Sa Mysafirët i kanë 10 topa të umbur. Katërdhjetë e tetë me katërdhjetë e dy. Bjorn Dixon, Albin Berisha, Bejç Kovaci. Bjorn Dixon, Kovaci vonë deri në fund, nuk realizon. Tjetër aksion i ushqyer nga lojtarët vendas. Topi do të takoj Trepqës. Lojtore do të jetë e mirë së ardhur si për Pejën, po ashtu dhe Trepqën. Pyvendasit për të ndërprerë serinë e 3 humbjeve rresht, ndërkohë Mysafirët serinë e 7 humbjeve rresht. 2 minuta e 12 sekonda kam vetur në këtë qerek të tret. Trepqa i shënoj 2 pikët e radhës, vetëm 4 është e përësia e Pejës, e cila Marko Perović vazhdon të jetë lojtari më efikas me 18 pike, 7 kërcime. Kuljovic është i dyti, 14 pik e 9 kërcime, ndërkohë tek Mysafirët Andre Isabel është më efikasi, 11 pik, 3 kërcime, 5 asistime, 1 topi vjedhur. Hegët ka realizuar 10 pik e ka shtuar 9 kërcime, 1 asistim. Ja, 9 kërcimet që ka bërë Hegët, 6 janë në fazën e mbrojtjes. Përforcimi tjetër i huaj në radhët e Mitrovicasve e Vusho, edhe pse ka luajtur deri më tani 11 minuta, asë një pik nuk e ka shënuar. Kovaci, Grabci, Albin Berisha. Grabci për Kovacin, Kuljovic, Bejç Kovaci, të shojem, ka borë në hapa. Si për Mysafirët që të angushtojnë akoma e përsi në vendësve.
13-17 është rezultati në këtë çarek të tretë. Vorim Zekiqi. Zekiqi kombinoi me Azemin i vëmendshëm, u tregua Dixon, mirë po i pa vëmendshëm me këtë pasim përpara. Isabel pasim për mendsh, nuk e pati idenë se ku ishte i vendosur Besnik Azemi. Krapti, Berisha, tjetër dy pikësh i Albinit. Pasim time 4 herë ka qëlluar për dy pikë. Tjetër foul i shkaktuar ndaj Heigut. Ishim lojtari më mirë deri më tani në radhët e Trepqes. Kjo është i sakt nga vija e gjojtjeve të lira, 10 pik i ka realizuar. 7-4 është për 2 pik, asnjëherë nuk ka tentuar që të realizojë nga distanca. Është lojtari me indeksin më të lartë deri më tani në këtë ballavaçim. 3-3. Nga vija e penaleve. 3 blokata i ka bërë në këtë duel Deshaun Heigut. Një që për të disa nga vija gjuajnë e vëdëlira Heigut, 12 pikë të ti. 10 me 46 sekondët e fundit të qeregut të tret. Albin Berisha, lojtje e fort tani e mysafirve, Andre Isabel. Është nga vija gjojtjeve të lira playmakeri Mitrovicas, 11 pikë të tij. Pa sakt në tentimin e parë. Realizon 4-2 nga vija gjojtjeve të lira Andre Isabel Junior. Tentim për 3 pik nga Grabci, pa sakt Andre Isabel Junior. Tentim për 3 pik, nuk qëllon. 3 tentime, asnjë 3 pikësh. Ja Andre. Kemi rifënje të topit në lojnë nga Dion Dixon, apo Albin Berisha. Dixon. Grabci. Kovaci shkon deri në fund, nuk qëllon, duk për top, atje çojm. Përfunduan sekondat për aksionin e skuadrës së PS. Ka kërkuar timeout Petrit Zeqiri të ndërruar shikues. Është mbyllur çereku i tretë, 50-47 në fakt. Një çerek përfundoi 15-20
në të mirë të skuadrës Mysafire. Dari më efikasi, PS. Do në të jetë Marko Perović me 18 pike, 7 kërcime, kull Jovic i realizoi 14 të tjera, ndërsa bërë edhe 9 kërcime në anën tjetër. Tek Mysafirët, Andre Isabel e Deshaun Heigot kanë realizuar nga 12 pikë, së cili dyqifrore. Tek Beja ka realizuar edhe Albin Berisha. Banka e Pejës i ka shënuar vetëm 2 pikë të ndëruar shikues, dhe që të dyja i ka realizuar Ron Krapci. Në anën tjetër, Besnik Azemi i ka shënuar 9 pikë, pasi u ngrit për të ndihmuar ekipit nga banka e rezervave. Dhe peshja startuese tek Pejanët, të gjithë kanë hyrë në listën e realizuesve, ndërsa tek Mitrovicasit vetëm Evusho nuk ka shënuar asnjë pikë të vetme. Dhe përsi më të lartë, Peja në ndeshje e pati prej plus 12 pikë. Përja tani do të filloj 10 minutë që i fundit me e përsi prej 3 pike të vendasve. Albin Berisha nuk qëlloj, por po realizon atje. Marko Perović i vëmendshëm e përmirsoj bashkë lojtarin e ti. Andre Isabel Junior. Hadzio. Njerë Valdrin Hadzio provon për 3 pik Heigot, më i larti në kërcim. Besnik Azemi për 2 pik Gjuani, pa sakt të vinë duarte Beç Kovacit. Dixon, Albin Berisha, tentimin nga Marko Perović, 20 pik të ti, 20 pik, 8 kërcime, 2 asistime. Pasë djetë 4 me 47, Andre Isabelli pa penguar dhe ma në fundë realizon 3 pjekësh, i pari i ti nga 4 tentime, 54 me 50. Albin Berisha, Grapci për Dixon. Grapci provon nga distanca, është fauluar nga Burim Zekiqi i pavëmendshëm. Roni deri me tani ka shënuar vetëm 2 pikë në 15 minuta sa ka qenë në lojë, po ka kontribuar edhe me 3 kërcime, 1 asistim. Sakt në gjuajtjen e parë të lirë, pika e tretë. Dhe e katërta. Dhe tre qëllon për pikre fitë e pest. 57 me 50 rezultati. 7 plus për vendasit. Urim Zekiqi, gjon për treshe, nuk qëllon. Besnik Azemi realizon me gabim personal. Në Besniku tani bëhet lojtari i tretë me pikë dyshifrore tek ekipi i tij. 11 gjithsej ti ka realizuar, por ka kontribuar edhe me 7 kërcime, 2 asistime, ka vjedhur 2 topa. Nësa tek Mitrovicasit, Deshaun Heigot është duke luajtur me double-double tani, 12 pikë, 10 kërcime. Vetëmi deri më tani në ndeshje.
Alvin Berisha, Kovaci. Vrapci për Kovacin, Marko Perović provon nga distanca i pasakt. Topi i takon skuadrës, Mysafire. Ndryshe nga pjesa e partë ndryuar shikues. Trepqa në këtë pjesë të dytë është duke u treguar skuadër më efektive sa i përket fazës së mbrojtjes. Andrej Isabel deri në fund shkon bukur. Vepron bukur deporton dhe arrin që të realizoj pikën e 17. 57 me 54 merje erë atje ka kërkuar time out Petrit Zeqiri. Marko Perović vazhdo të jetë lojtari më produktiv të këvendasit me 22 pike 9 kërcime. Jamel Kuljovic ka realizuar deri më tani 14 pik, 9 kërcime. Pik dyshifrore tek Pejanët ka shënuar edhe Albin Berisha, gjithsejt 11 e ka shtuar 2 kërcime, 3 asistime. Në anën tjetër tek Mitrovica set, më efikasi është Andrej Isabel me 17 pik, 4 kërcime, 6 asistime, 1 topi vjedhur. Deshaun Haygood kompletuar double-double tashmë me 12 pike, 10 kërcime, ka bërë edhe një asistim. Pik dyshifrore tek Mitrovicasit ka shënuar edhe Besnik Azemi. Ashtu 11 e ka shtuar 8 kërcime, një asistim, ka vjedhur 2 topa. 57 me 54. Kovaci për Perović. Miru Shmang të do për 2 pik, realizohen në shpika tje 24. 59 me 54 rezultati. Valdrin Hadjiu për 3-she. Andre Isabel i vëmendshëm. Si një sak për Valdrin Hadjiu, në dërshon Eiga, provan për 3 pik dhe realizohen. Pika tje 15. Vetëm 2 pike mërësi për Pejën. Andrej Isabel. Kësë në është në felsi, mirë po. Në gjallë si fundit topin e këprekur, hej gëd. Dixon për Ron Grabtin. Barjar Dixon. Bejç Kovaci provon nga distanca dhe realizon. Pika e peste Kovacit 62 me 57. Gabon tani Haygood. Asë që shikoj fare për pozitët e bashkëlojtarve. Në 6 minuta e 16 sekunda deri në mbyllje të këti dueli. Nësi prej 5 pike e vendasve Dixon. Kovaci. Marko Perović. Kovaci edhe njerë. Ka përbal Besnik Azemi, një Bejç Kovaci, Dixon provon për 3 pik dhe realizon. Është vetëm pika e 6 e ti që të 6 i ka shënuar nga një gjyre të saktan nga distanca. Grabci shkakton faul. Ok.
5 minuta, 42 sekonda deri në fund. Azemi. Andre Isabel. Zorim Zekiqi për treshën në anën tjetër. Ika e 9 burimit, treshja e 3. 3 treshën nga 8 tentime. Kovaci. Grabci. Bejnç Kovaci. Marko Perović provon për 2 pik, mirë po nuk shënoi. Andre Isabel. Në fund të shkaktuar ndaj ti. Isabel për burim Zekiqin. Si më është i gabuar, niset për para Dixon, nuk shënon. Pa besueshme se çfarë huqi. Vjen Dixon. Burim Zekiqi. Andre Isabel. A Gio tenton për 2 pika, Zemi luk për Tomat e Perović. Shpejt pasoj për Dion Dixon, Marko Perović, Kull Jovic tani provo në askë nuk shënon. Shumë që në fazën e sulmit nga të dyja palet në këtë qasë e finale të balavacimit. Besnik Azemi, për cena tje Ron Grabci, fauli është i Deshaun Hagët. Personalje 4 të ti. 65 me 60 plus 5 për vendasit. Ja, do të ndërprejmë serin e 3 umbjeve resht beja. Apo trepqa serin prej 7 umbjeve një pas një. Jo, do të kuptohet pas 3 minutave 40 sekundave. Andre Isabel. Shon. Edhe është Andre Isabel në fazën e sulmit. Përfet dhe loj Albin Berisha në vend të Bejç Kovacit. Ron Krapci, për 3 pik, më në fond qëllon Roni, në treshe, pas 4 tentimeve, 68 me 60 topi është i vendasve, gjithë qka është duke shkuar në favorin e pejanve, të ndërua shikues në këto qaste finale të duelit. Kur kanë mbetur edhe 3 minuta deri në fund. Dion Dixon. Marko Perović realizon. Pika e tij 27. Andrej Isabel. Valdren Haji unë anën tjetër. I pasakt. Nuk e pranoj topin si që duhet. Dixon mirë po e përvisoj gabimin e ti. Gjua nuk shënon, është fauluar nga Hagët. Paska shkelur vijen Marko Perović dhe e gjuri nga distanca. E ti disa qasë më erët ishte dyshe dhe jo tre pikësh. 23-10 është rezultati në qereku në fundit.
mos vjetëvërësia e vendasve. Dixon, 7 pikë të ti. Rëndit nuk qëlloj, 71 me 60 rezultati. Paldrim Haqiu për Burim Zekicin. Bes Azemi, Bukur u dirua dhe arriti që të realizoj. Pikën e ti të 13 sot. 71 me 62. Bjorn Dixon. Dixon, në deri në fund kësaj radhe, Bukur realizoi. Burim Zekiqi. Andre Isabel I lirë tërë se shbron për 3 pikë, nuk shënoj. Tire 5 që provon nga distanca, vetëm njerë ka qeni sakt. Bjorn Dixon. Jëtë në, vjene zhvëtjeve të lira. Dynja është sot nga kjo pozitë. 9 pikë të ti. Ku është 10-ta duke u bërë I katërti basketbolist me pikë dy shifrore tek skuadra vendase. Pasak fillën e dytë. Jesë 12 për vendasit. Depërtor atje Andre Isabel. Qëli realizoj pikën e 19 më efikasi në radhët e skuadrës mysafire. Kuljovic. Dixon, Trojm, 74 me 64, aksioni është I Trepqës, kërkuar timeout nga trajneri Sejt, 58 sekunde, 30 qintat. Kam vetur deri në fund të balavacimit të ndërruar shikues. Transmetimet e drejt për drejt a ekskluzive në artë më ushën të ndëruar shikues. Do të vazhdojnë edhe gjatë ditve festive të vitit të ri, me njerë natën e ndrimit të motëmoteve. Të premë në mëngjes nga ora 3, të këni rasin të ndishtë një ndeshjen dërmjet Phoenix Suns e Utah Jazz në kuadrë të ligës më të fortë basketbolit në NBA, ndërkohë staj në weekend do të vazhdojnë përpos me ndeshjen Miami Dallas ditën e shtunë, do të kemi në transmetim të duelit e Bundesligës Gjermane. Ndeshjet e Prince Cafe Superligës do të vazhdojnë në javën e ardhshme dhe të gjitha do të transmetohen natyrisht në platformën Art Motion. Dixon provon, nuk qëllon.
74 me 64 këtu ka përmënduar gjithçka sa për sot. E Nikë Vosamëri të skuadrës fituese, Ron Grapci. 74, 64 të ndëruar shikues. Teja e ndërprin serin për e tre umbjeve resht në kuadrë të Prince Cafe Superligës pasi sot në gjiron e 12 në poshti Trepçën. 74, 64 fitoria e par pas tre umbjeve e Pejanve, ndërsa disfata e 8 resht e Mitrovicasve. Të këpeja më i daluar i sot ishte Marko Perović me 26 pike 10 kërcime, Kuljovic shtoje 14 pike 9 kërcime, 11 pike i realizoje dhe Albin Berisha, Dixon kompletoj triple-double të ndëruar shikues, 10 pike, 10 kërcime, 12 asistime, në anën tjetër tek skuadra e PES, e Trepçës më falni, lojtari më produktiv ishte Andre Isabel me 19 pike, 5 kërcime, 7 asistime, 15 pikë realizoi edhe Heigot duke shtuar edhe 11 kërcime. Double double i tij sikurse i Besnik Azemit që ndeshin e përfundoi me 13 pikë e 11 kërcime. Të nderuar shikues, unë ju falenderoj për vëmendjen dhe ju uroj vitin e ri, ndërsa bashkë do të dëgjohemi në transmetime tjera nga Unirin Pesit. Çdo të mirë dhe paqit ditë të mbara në vazhdim.